zonja dhe zotri. Të bukur dhe të shumtuar. Mirë mbrëma. Ju jam nisi pak sa e ngrysur. Shiu përpiqet më kot pastroj nga mëkatet fytyrë ngrysurit. Kushta ketë fajn val? Edi Rama apo Lulzim Basha? Apo e ka fajn Oktapodi? Që po shkon në drejtim jo të ditur mirë, që krizën disit mos e mbaj larg, e që ka humbur disa korniza vazhdimësie, çfarë po ndodh me kontinentin e vjetër? Po varet ai nga populizmi, apo janë mungesat ekonomike që nuk pyesin për sigla partish? Po e sheh ajo shpëtimin tek premtimet? Apo vetëm ekstremistët mund të ofrojnë zgjidhje? Po fitojnë teren partitë populiste? Apo tradicionalet nuk kanë çfarë ofrojnë më? Sa i rizikon kjo aleanca historike mes shteteve? E për më tepër sa rizikohet varësia ekonomike? Por raportet e Shqipërisë, çfarë përmase marrin? Tereni i rëshqitshëm i Evropës dhe parashikimi i zymt për 2015-ën. Zonja dhe zotrin, mi mbrëma e filluam sërish javën këtu në Oktapod, do e nisim javën me Europën e re, sepse në fakt Europa thonë që është plakur, Europa thonë që është për prej populizmit, Europa është në kërcenimin e vazhdushum të terrorizmit, Europa ka krizë ekonomike, Europa tashmë po shpërbëhet, thonë zëra, disa tjerë thonë do dali Greqia, ka një madje ka dhe një plan për të, pra do flasim për Europën, çfarë po ndodh me të, për komunitetin e cilën ne duam të aderojmë dhe shpresojmë që mos të shpërbëhet në fakt përpara se të futemi ne që të arrim këtë ëndër 20 e ca vjeçare që kemi pasur. Gjithsesi, ndjekim në panelin e sotëm të ftuarit janë këta. Arjan Katare, ishandari i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, konsulent i Bankës Qendrore Evropiane. Ilir Kalemaj, pedagog në Universitetin New York Tirana. Ina Zhupa, pedagoge e Departamentit të Shkencave Politike dhe Marrëdhënieve Ndërkombëtare në UET. Elvin Luku, gazetari lajmeve ndërkombëtare në Vision Plus. Megi Lubani, hurumtuese në Institutin e Studimeve Ndërkombëtare. Europa mendohet se do të jetë në stres të brendshëm gjatë vitit 2015 që sapo ka hyrë. Një pjesë e mirë e vendeve anëtare të saj do të hyjë në zgjedhje e konfigurimet e reja që mund të përftojnë rrezikojnë një pak aleancat dhe marrëdhëniet tradicionale. Kriza ekonomike, por edhe rreziku terrorist, ka forcuar pozitat e partive euroskeptike, populiste, raciste dhe atyre kundër lëvizjes së lirë. Këtë vit pra, janë të paktën 10 shtetet që do të shkojnë në zgjedhje. Sondazhet dhe fryma e drejtimit të këtyre zgjedhjeve dëshmojnë për rritje të ndjeshme të forcave të brendshme ekstremiste. Ja si paraqitet aktualisht situata në disa prej këtyre shteteve. Greqia. Partitë anti-europiane trembin Bashkimin Evropian. Më 25 janar Greqia shkon në zgjedhje të parakoshme pas ngërçit politik të moszgjedhjes së presidentit. Syriza në avantazh. Gara elektorale vazhdon kok më kok midis Syrizas dhe Partisë Demokracia e Re të Samaras.
Holanda. Anti-europianët duan të marrin Senatin. Zgjedhjet lokale të 18 marsit do të ndikojnë indirekt në zgjedhjet për Senatin në 26 maj të po këtij viti. Ai që mund të përfitojë nga kjo situatë e vendit është Geert Wilders, lideri së djathtës anti-europiane e anti-islam. Franca. Fronti Nacional dhe Bashkimi për Lëvizje Popullore sfidojnë socialistët. Zgjedhjet lokale të 22 dhe 29 marsit në Francë janë ato të cilat do të tregojnë rritjen ose jo të këtyre forcave anti-BE. Ajo që shqetëson më shumë presidentin në Holland është ideja e lideres së Frontit Nacional, Marie Le Pen, që të mbyllën kufin dhe Franca të dalë nga zona euro. Britania e Madhe. David Cameron duhet të shmangë ardhjen në pushtet të Nigel Farage. Në 7 maj, partia e Nigel Farage do të kërkojë fitoren e parë historike. Suksesi i tij në zgjedhjet europiane e ka bërë kryeministrin David Cameron të rrisë masat kundër emigracionit dhe ka kërkuar një referendum të parakohshëm për të dalë nga Europa. Spanjë. Partia Podemos bëhet partia më e madhe në vend. Edhe në Spanjë, kriza dhe kushtet e Bashkimit Evropian kanë kontribuar në lindjen e një partie anti-europiane, e cila edhe pse nuk veçuhet e tillë, premton të ndryshojë politikat ekonomike kombëtare të Spanjës. Podemos, nga krijimi i saj në vitin 2004, kur kishte vetëm 8% të elektoratit, sot vjen si forca më e madhe në vend. Pra Europa tashmë realisht është një dilemë të madhe sepse populizmi në një farë mënyrë ka prekur në formë oktapodi, ka prekur të gjitha shtetet kryesore. Pra kemi 10 vende të Europës që do zhvillojnë zgjedhjet përgjithshme ose lokale. Rrezikon Europa të ndryshojë politikat e saj? Në fakt, ju thot me drejtë që ky oktapodi i populizmit i cili në një farë mënyrë duket se ka përthyer Europën dhe jo rastësisht është shoqëruar dhe me krizën europiane, pra lindja, gjeneza e krizës botërore dhe mandeja europiane në 2007-2008, është shoqëruar dhe me rritjen e partive populiste. Ne njohim ato më kryesoret, shumë Sirizën dhe apo Agimin e Hartë, të tekstimi të majtë dhe djatë në rastin e Greqisë. Kemi Fronti Nacional, i cili Le Pen i Francë ka lindur si lëvizje antisemite dhe sot po këtë në anti apo islamofobe apo antimuslimane. Kemi partinë e Lirisë në rastin e Hollandës, kemi partinë Jobbik në rastin e Ungarisë, kemi partinë e irlandezëve të vërtetë. Finlandezëve të vërtetë. Kemi partinë Danimarkë të ekstremit djathtë. Kryesisht kanë dominuar partitë ekstremit djathtë, po kemi partitë ekstreme. Kemi pastaj edhe lëvizje si kjo lëvizja pesyje, që janë po ashtu antipolitike apo antipolitikës tradicionale, pavarësisht se nuk ka diferencat e saj, qoftë ideologjike, qoftë në ana praktike. Fakti është që njerëzit janë lodhur me politikën tradicionale, ndodhi ajo që u okupaj Wall Street, e cila u përkthye në Wall Street, pra duke qenë se bankat në një farë mënyrë donë fituese me gjithë krizën financiare. Nuk humbën le të them. Nuk humbën. Do të thënë ka raporte për shkakun që ishte një raport i Oxfam i thotë që 1% e njerëzve në botë zotërojnë 50% të ardhurave, që ishte 44%. Është frikshme. Po, do të thënë po ta mendoj pastaj ka dhënë analiza të tjera që në një farë mënyre i rishikojnë sepse është ka të bëjë me metodologjinë. Luku fol kur të duash. Se ka gjithë të fol kur të duash. Le ta kthejmë në debat. Tash si s'po më shikon turi. Në fakt më shumë se sa lodhje, unë do të thoja që është një aksion që ndodh përgjithsisht në këto vende që janë në krizë. Sa herë që ka krizë, ndodh që të fitojnë terren këto politikat populiste apo nacionalizmi. Dhe nacionalizmi i cili shkon deri në ekstremizëm, ne e kemi përjetuar, pra historia njerëzore ka përjetuar deri me Hitlerin, që e përdori, domethënë ta shtëquetur mitin për të mbrojtur racën ariane, për të shkuar deri në ekstremizëm, sa bëri atë shfarosjen totale. Pra, ajo që ka ndodhur është që këto parti radikale, të majta dhe djatha, kanë fituar teren pikërisht për shkak të krizës ekonomike. Rrezikon të ndryshojë realisht kursi politikës Bashkimit Evropian nëse këto hipotetikisht fitojnë në vendet respektive? Do kemi një BM? Po, vazhdo. Okay, me statistikat që janë aktualisht, Siriza, për shembull, në Greqi po bën një kthes jashtëzakonisht fort, flitet që është dhe para demokracisë së re. Është përpara 2.3 pikë mos. 3.8 ishte dje, sot ishte ngushtuar pak diferenca, ishte domethënë janë thënë se marshi 2% nuk. Por unë jam një ide të tillë, nëse dëmtohet Greqia në raport me Bashkimin Evropian, unë kam një tezë që fiton Shqipëria në këtë mes. Pse? Sepse në radhë të parë do ta prekim në fund, po dakor, mund ta fusim. Okej, mund ta fusim këtu sepse në radhë të parë programi Sirizas mbështet emigrantët, u siguron atyre në shtetësinë.
dhe për drejtën e votës. Pra në një farë mënyrë përfitojnë emigrantët shqiptarë. Po një Greqi jashtë Euro është një Greqi e falimentuar. Dhe elementi i dytë pse fiton Shqipëria është për shkak të dëmtimit të marrëdhënies mes Brukselit dhe Athinës. Nga pikpamja gjeopolitike, Brukseli do të kërkojë një shtet të ri në rajon dhe nga panorama që un kam aktualisht, nuk shoh shtet. Nuk shoh asnjë shtet tjetër, që t'i ofrojë siguri Bashkimit Evropian, më shumë se Shqipëria nga pikpamja. Vërja pikën se është nga pikpamja politike dhe ekonomike, çka mund ndikojë në përshpejtimin e procesit të PNB-s. Që ne bëhemi faktor në Ballkan dhe Bashkimin Evropian e sjell gjithë vëmendjen ndaj nesh, pra Luku e hodhi tezën për herë të parë këtu në emision. Në të kundërtaro, se dakord pse? Jo, nuk jam dakord. E nis me këtë duke e lëm pyetjen tuaj më njan, po e nis me këtë dhe do shkoj aty. Ka problem, rëndësi ka debati, Nuk jam dakord sepse nëse del Greqia, Europa nuk do mendoj si të zgjerohet më shumë dhe këtë gjë. Dali nga eurozona, jo. Po nëse del nga eurozona, do merret me problemet brenda vetes dhe do bëhet më e mbyllur dhe jo më e hapur për pranuar një Shqipëri që mund të dështojë në të njëjtën mënyrë siç dështoi Greqia me euro. Pse neve duhet të jemi dështuar Bullgaria, siç ka dështuar Rumania? Pse neve duhet kemi një ekonomi që mund të jetë më efikase ndaj euro se sa mund ta kishte Greqia? Është më e vogël dhe më fleksibël. Pyetje. Po ka një problem që ekonomia shqiptare, dhe profesori është ekspert i ekonomisë dhe mund ta thotë, ekonomia shqiptare sot nuk po shikon ndonjë rritje, për shkak edhe mos ta kthejmë debatin politik, për shkak edhe të politikave të taksave, për shkak edhe politikave që bën qeverisja e majtë. Europa absolutisht që po pati një zhgënjim me Greqinë, nuk do jetë më e hapur jo ndaj Shqipërisë, po ndaj çdo lloj vendi. Do merret me atëherë kush do të jetë pika e referimit e Bashkimit Evropian për rajonin e Ballkanit? Bashkimi Evropian, nëse ka krizë brenda vetes, rajonin e Ballkanit do ta shikojë si prioritet sekondar dhe jo si gjë të rëndësishme. Duhet parë që ka krizë gjeopolitike sot në botë, domethënë. Absolutisht, po pati krizë. Kriza Ukrainës, po, po pati krizë brenda vetes. Nuk është se BE-a ka nevojë tani për mos të flasim gjithmonë për stabilitetin e Ballkanit, domethënë që Shqipëria është një nga pjesët e vendimit. Flasim gjithmonë për stabilitetin e rajonit Ballkanit. Gur themeli në ju ka mundur ke që kisha ul për bak. Megji në aspektin politik me të marrim varianti tani tashmë nuk është më aq utopike dalja e Greqisë nga Eurozona. Ja, nuk do të thotë se sepse banat zhvilluar shikonin efektin, po të dilte Greqia nga euro dhe pra aqosa bankat po e bëjnë këtë gjë, nuk besoj se bëjnë plane të kota. Po flitet prap, domethënë. Vazhdo me Megi një herë, besi u drejtova. Fakt dhe të kthesha pak në gjenezën e debatit, duke qenë se nisëm pra me lëvizjet populiste në Europë. Jam dakord deri diku me Ilirin kur thotë që kriza ekonomike në BE mund të jetë në gjenezën e gjithë problemeve të sotme, por kam përshtypjen që është më tepër diçka që ka krijuar një lloj ambienti shumë pjellor për lindjen e sepse shumica e këtyre partive janë ekzistente, kanë qenë për aty për shumë dekadash, por kanë dhënë një ambient shumë pjellor për ato që të rriten, të fitojnë pikë etj etj. Po kam përshtypjen që ka dhe arsye të cilat që ndonë edhe më thellë saq. Janë arsye të cilat shumë studiues i kanë ngritur prej vitesh. Po lexoja para disa ditësh pak më parë një raport të Chatham House i 2011, i cili ngret të njëjtat çështje që po ngrihen sot pas sulmeve në Francë. Pra një prej çështjeve është diversiteti dhe multikulturalizmi në BE. A është BE-a ajo, nuk e di si ta quajmë, një hibrid, një institucion hibrid i cili është mburur prej 50 vitesh gati edhe më shumë, që pra përqafon multikulturalizmin, diversitetin, pra United in Diversity, por shojmë në shumë vënde, si në vënde pra të south, të jugut, ashtu edhe në vëndet më zhvilluar atë veriut, po shojmë një loj zhgënjimit të popullsisë të këtyre vendeve me multikulturalizmin dhe besoj që shumë nga gjëja që po ndodhin sot do të kërkuar edhe aty politikisht. Sepse mund ta shohim që tek mënyra se si janë ndarë tashmë. A është sinqert Europa në këtë bashkim? Kjo është pyetje naive. Është çështje sinqeriteti. Nga ana politike nuk mund të bësh pyetje të tipit a është sinqert apo jo. Asnjë europian nuk ka ndonjë një ditë vetme, nuk është një proces i cili ka një kulm fundor, do të thonë është një proces i ka nisur 1952-shin, paktë me traktatin e qendrurit të Çelikut, ka evoluar herë duke progresuar, herë duke kthyer mbas.
Por përgjithsisht, po të marrim atë dialektik, nëse do përdorim një term hegelian, domethënë procesi është një proces i cili ka progres. Ne kemi Single European Act, Akti Unik Europian 1985. Ne kemi Traktatin e Maastrichtit në 1992-shin, kemi në 1993-shin ka hyrë në fuqi, kemi Traktatin e Amsterdamit në 97-ën, Traktatin e Nisës në 2001-shin dhe Traktatin e Lisbonës që doli si kompromis pas referendumit. Europa është e përbërë nga 28 shtete sot, 20 prej të cilave janë eurozonë. Europa ka jo të gjitha shtetet e Europës janë në Schengen, jo të gjitha shtetet e Europës kanë nënshkruar atë traktatin social që ishte i bashkangjitur traktatit Maastrichtit. Por kjo nuk do të thotë që Europa është një projekt i dështuar. Absolutisht, Europa nuk ka arritur sot ende ato politikat fiskale të përbashkët dhe është një debat shumë i madh në lidhje me atë çfarë do bëhet. Atë ka nevojë Europa të krijojë, sepse Europa nuk përmbet në një kushtetutë e vetme, siç janë themeluar shumica e shteteve federale. Europa është e krijuar traktat pas traktati. Por Europa e marë si PPB e përgjithshme, e marë si një Europë e përbashkët, Europa është fuqia kryesore botërore ekonomike. E marë në mënyrë të veçantë, Europa, Italia për shembull nuk është më në 10 vendet më të industrializuara të botës. Pra Europa ka vende të mira. Megjithatë kriza është më e madhja, domethënë, që nga historia e krijimit, domethënë, që nga historia e fillimit të Bashkimit Evropian. Kjo krizë tanishme është shumë e fortë dhe po teston, si thua, qëndrueshmërinë e Bashkimit Evropian. Më thënë, dhe është, unë mendoj që në rënjë të ndryshimeve të raporteve të forcave politike, ka qëndruar gjithmonë një krizë ekonomike, do më thënë. Edhe në vitet 30, do më thënë, ishte kriza ekonomike e Gjermanisë, e Italisë, që sodhin në fuqi forcat e djathta ekstreme. Edhe në rastet tjera, do më thënë, ka qenë krizat ekonomike, problemet e mëdha ekonomike që kanë sjellë ndryshimet politike. Edhe në vitet 70, euroskepticizmi, ishte stagflacioni i famshëm, kjo Keynes nuk mundi ta parashikojë, stagnacioni bashkë me inflacionin, do të thënë që prodhoi. Do më thënë, kriza e tanishme është e papar, do më thënë, ka kapur, si thuash, fazën më të lartë integrimit të Bashkimit Evropian, që është integrimi monetar, e cila është një fazë që duhet vazhdojë dhe duhet përmbushet, ndryshe nuk qëndron më Bashkimi Ekonomik Evropian, do më thënë, do ndodhi shturja e Bashkimit Evropian, nëse nuk ka sukses Bashkimi Monetar. Pra ndaj, çështja është që Greqia s'duhet dalë nga Eurozona. A ti marim skenaret me radhë? Po, ti marim. Hajë sa mund të analizoj dhe e parë në optikën tonë. Dalje e Greqis? Dalje e Greqis nga Eurozona nënkupton eventualisht dhe dalje nga Bashkimi Evropian. Do më thënë, nuk mund që ndrosh brënda Bashkimit Evropian dhe jashtë Eurozonës. I bjetë, si të thuash, tjesh me një dorë në Revani dhe një dorë në Baklava. Do më thënë, të përfitosh nga projektet e përbashkëta të Bashkimit Evropian, të përfitosh nga mungesa e barierave, lëvizja e lirë etj. Dhe në të njëjtën kohë, kur je në vështirësi, të përdorësh vlefsimin e monedhës për t'ia u hedhur barrën e krizës tënde, t'ia u hedhësh partnerëve. Në vend të reformave strukturore. Atëherë bëjmë një renditje të hapave që ndiqen zakonisht nëse Greqia del nga bashkimi nga euro në fillim dhe rrjedhë mish i bie nga bashkimi europian. Si fillim largohet nga euro. Fut monedhën e saj. Fut monedhën e saj, kthehet dramia. Dramia. Si bëhet gjithë procesi? Procesi nuk është bërë më parë, domethënë nuk ka një kapo, duhet të ketë një jo, e qartë, një logjikë, një ekzekutim. Teknikisht procesi bëhet për një herë. Nuk ka problem. Domethënë nuk ka problem, do shtypësh letrën, do shtypësh monedhën tënde. U deshën 3 vjet, domethënë për të dalë te EKU, dhe u deshën pastaj nga 92-shit deri në 2000-shin për të siguruar sepse teknikisht bëhet shumë kollaj. Eurozona nuk krijuar brenda një dite si projekt. Nuk është problem shtypja e monedhës, zëvendësimi i eurove me drami. Problemi është ajo që ndodh më pas, do të thotë dramia, Greqia del që zhvesoj dramin, do më thënë që të bëhet më konkuruse, pa pasur nevoj që të marri reform, të nërmari, do më thënë masa. Eksportet i bje më lirë, i bje më lirë, turizmi greqi bëhet më lirë, hotelet greke bëhet më të lira, dhe nuk u lisë të partnerve europian, normalisht, sepse nuk i ka barriera doganore, pra është akoma në bashkimin europian, dhe nuk i ka këto pengesa, si tuash, dhe i bje të përfitoj shumë nga kjo, nga kjo zhvlesim e njërshë, bëhet për njerë konkurus. Problemet që vinë janë që inflacioni rritet në Greqi, sepse në momentin që fiton zhvlesohet dramia, i bje që çmimet greket fillojnë me njërshë, si do mos çmimet e importeve, fillojnë për njerë rriten, dhe kjo si edhe rritet inflacionit. Inflacioni futet në ekonominë greke, ka vite që nuk ekziston më me euro. Dhe Greqia kthehet në periudhën e parafutjes në Bashkimin Evropian.
periudhe e cila karakterizohet nga inflacion shumë i lartë, nga paqartësi e biznesit privat grek dhe nga një çorentim i madh i ekonomisë. Normalisht janë stresat e tëra që e vuajnë, domethënë pavarësisht se ato kanë punë, fuqia e tyre blerëse zvoglohet çdo ditë e më shumë dhe ato i bie që të jenë në një situatë paqartësie shumë të madhe, investimet depresohen dhe në një farë mënyrë kjo nuk është sukses. Domethënë ka një lehtësim në fillim. Ku e bazon Syriza planin e saj, nëse ka një plan për të dalë? Unë them që apo është thjesht për konsum politik. Jo, jo, nuk është për konsum politik. Ajo pretendon që të rinegocioj termat e borxhit, të ndjeki një politik më të lehtësuar fiskale, jo kaq të shtrënguar. Shpreson që të mos dalë natyrisht nga eurozona, sepse ajo e di shumë mirë historinë e dramisë. Historinë e inflacionit të lartë. Domethënë, Greqia ka kaluar në atë rrugë. Për mendimin tim, asnjëri në Greqi nuk kërkon të dalë nga eurozona. E di dhe perspektivën që duhet dalë edhe nga BE-ja eventualisht. Po do rritet nga BE-ja, natyrisht perspektiva e Greqisë është shumë e keqe, domethënë. Ata e ka kaluar, është deja vu ajo historia. Në raport me Shqipërinë, për të në lidhje me skenarët e Greqisë dhe Sirizës. Pikse pari, unë mendoj që Siriza ka përdoj një jargon disi populist, më tepër se çduhej, në mënyrë që të maksimizoj efektin elektoral, në mënyrë që të vinë pushtet. Ajo që thot Greqia, e thëmë me pak fjallë thjesht të kuptoj dhe publiku gjë, pra rinegocimi i borxhit, por së fundmi ka e që dorë nga ideja e daljes në eurozonë, pra po kërkon të rinë e eurozonë, është në thelb disi e pamundur. Sepse duhet një deus ex machina këtu, do me thëmë duhet një zgjidhje e cila ta bitë mundur këta alkimi. Sepse borxhi u negociua në fillim dhe ju falen 100 miliard euro Greqisë dhe ju da një kua hapa gjatë 220 miliard euro të tjera të cilat Greqia i përfiton me këste në këmbim të planit të masave që qeveria greke duhet të marri që përfshin disiplinimi fiskal, zvoglimin e administratës publike, të pensioneve, ulljen e pagave, e këtu me radhë, e cila në një farë mënyre ka goditur stresat gjirat të shoqërisë, për gjithë zvërtetës. Por këto janë pikërisht... Sidomos, më falë, sidomos sektorët ineficient. Po, sektorët ineficient do goditën, por sektorët ineficient nuk është goditën. Ka ndodhe një dukuri tjetër që në Greqi ka ndodhur që shteti është dopsuar në kurisë të qytetarë privat, pra ajo që ka ndodhur në 2-3 dekadat e fundit, ka ndodhur që kanë akumuluar, si të moshtë SMS me të shese e pasur, kapital, një pjesë e cilë dhe i depozituar në bankat zviceriane, dhe gjetë me parajsat fiskale, ndërkoj që shteti vetë është dopsuar strukturalisht në raport me këtë. Dhe këtu është një problem, dhe përshka këtë dukurive që ne njojmë minë në Shqipëri, klientelizmi politik, dy parti që kanë dominuar tradicionalisht Nea Demokratia dhe Pasoku, të cilat i kanë kryer partit dhe në inform klientelizmi, pra militantizmi për punësim direkt në administratë publike e fryur dhe kështu me radhë. Dhe sot çfarë ndodh në Greqinë? Në Greqinë sot nuk kemi vetëm Sirizën, nuk kemi vetëm Agiminat, ne kemi një partit të re që është Lumi, Potam, që është në të djatë të spektrin, kemi një partit tjetër po në të djatë të spektrin, kemi Dimarin, kemi Demokracinë e Majtë, të dyja në të majtë të spektrum. Të gjitha këto janë parti pretendente parlamentare. Disa prej këtyre janë aktualisht parti parlamentare. Dhe kemi partinë e re të Papandreut. Dhe të gjitha këto partit ajnë do kryon një spektrum dhe ka një karakteristik tjetër sistemi grek, që partia fituse merë një bonus me 20 vende më shumë, pra që mund, po duhet të marrë një shumicës aktuar relative në mënyrë që ta kryoj e vetë me se përët. Dhe është po thuaj se pa mundur, teknikisht, që me këto shifra që në api sondajet dhe vitë me sotë, Siriza të qeverisi e vetë. Të qeverisi pa pasur nevoj për koalicion. Një sekundë vetëm edhe, dhe më thëmë, me gjitha të po t'i kthejmë i situatës ekonomike, Greqia sot prodhon 75% të asa që prodhon të para 5 vjetës. Dhe më thëmë, jam bërë 25% të GDP-së. I ka bërë reformat? I ka bërë. Strukturale dhe temin, i ka bërë reformat dhe këtë vit pritet që të rritet ekonomia greke. Nga 75% që fillon e rritet. Dhe më thëmë, situata shumë e vështirë, dhe më thëmë, të nda 75% të GDP të asa që ke ndarë para 5 vjetës, përfitironi se si është gjendja ekonomike. Do më thënë, ky pretendim i Sirizës mbështetet në situatën aktuale. Tashti, rinegocimi i borxhit, në final çdo gjë është e mundur. Mos harrojmë që paketa e parë, u dha paketa e parë e ndihmës, pastaj mbas një viti u rinegociu paketa e dytë. Edhe në rastin e paketës parë, u tha që ta dhan paketën, zbato bimbasën. Dori që gjendja ishte më e keqe, mbas një viti u rinegociua. Do më thënë, rinegocimi nuk është në i çudit, do më thënë Siriza mbështetet në ca gjëra reale, normalisht pandaj. Jam unë mbi atë që bëri Argentina 3-4 herë brenda shekullit
Dalja nga Eurozona dhe dalja nga BE. Nuk e ka artikuluar, por ishte vërtetës për kundrazi, është treqë, është treqë dorë negocë marrë. Ajo është populiste. Kjo tjetra është një përçasje. Për mendimin tim është përçasje. Kancelaria Merkel. Do merrem në bazë sa i shpjetë në radhë se kjo sa e dominon Gjermani. Konteksti i daljes së Greqisë nga Euro nuk është vetëm kontekst në lidhje me çfarë do bëjë Greqia dhe si do ta marrë veten brenda saj. Po është mos harroni që ekstremizmi është për shembull në Gjermani, nuk është pasojë e asaj që është gjendja ekonomike në Gjermani, po ekstremizmi politik kundrejt Bashkimit Evropian në Gjermani lidhet me faktin që pse ne paguajmë dhe mbajmë me të ardhurë një vend siç është Greqia në Bashkimin Evropian dhe sponsorizojmë këtë përturim me këmbur, ndërkohë që ne nuk kemi mundësi që ta kontrollojmë atë dhe të shikojmë ku shkojnë parat tona, ku parat tona mund shkojnë brenda për brenda Gjermanisë. Dhe imagjinoni një për moment që këtyre qytetarëve gjerman që kanë paguar një pjesë shumë të lartë faturës për borxhet që është dhënë nga Bashkimi Evropian Greqisë, ju thuhet që nesër Greqia del nga Europa. Arritet ekstremizmi politik në Gjermani kundrejt Bashkimit Evropian? Po. Arritet ekstremizmi politik kundrejt Bashkimit Evropian në Francë? Po. Më fal, pra borxhi Greqisë e dhënë këto kaq optimale është për Greqinë që del e humbur Gjermania? Jo, nuk ekziston teza që Gjermania ka fituar me Gjermania ka fituar me fituar me 5000 vjet. Edhe Gjermania ka fituar si rezultat i asimetrisë së rezultati i dominimit. Domethënë po po qytetari gjerman, qytetari gjerman vot kanë paguar. Është detyrë Gjermania të shpjegon. Nuk besoj ta bëj këtë analizë. Se prandaj është ekstremizmi politik. Nuk ka populizmi të rreq, po ka populizmi të rreq, është gjithë. Ka populizmi ska analizë. Gjatë zgjedhjeve në Gjermani kur vin zgjedhjet, qytetari gjerman do i bëhet e qartë që vërtet ne paguajmë kaq në Greqi. Po nga Bashkimi Evropian dhe nga Eurozona, Gjermania fiton se eksporton në gjithë vendet e Eurozonës pa bariera, pa gjë prej gjëje dhe me një euro fikse. Këtë kuptojnë elita puna sa nuk e kupton populizmin. Ata kuptojnë populacët se partitë ekstreme të majtë të dia. Fakti që Merkel sistematikisht ka fituar në Gjermani. Po Merkel fiton që ka një lloj publiku gjerman. Deputet neonazist. Janë mençur. Janë të mençur. Para folsim një panoramë shumë të saktë të sketash të quhet skenari më i keq, madje edhe në terma ekonomik. Por unë mendoj se çështja është tjetër. Domthonë nuk do të arrihet ky skenar negativ, të cilin zoti Kadare shpjegoi shumë mirë nga pikpamja ekonomike. Dalja greke. Dalja greke nga Eurozona, sepse në qendrimet publike që kanë mbajtur Cipras, ka thënë që ne jemi të gatshëm që të rinegociojmë, por duhet patur parasysh që nga statistikat që kemi nga exit pollet, ajo që tha Iliri, asnjë nga partitë nuk arrin të bëj maxhorancë qeverisë e vetme. Në këto kushte do detyrohet të negocioj dhe të njëjtën gjë do bëj dhe Siriza, pra do të rriqet nga kërkesat e saj. Para se të negocioj borxh, do të negocioj pushtetin. Do të negocioj pushtetin, marr një herë pushtetin dhe pastaj. Jo, në fakt doja Iliri tha diçka shumë interesante për Sirizën dhe premtimet që ajo po bën, është karakteristike partive populiste që ta thjeshtojnë debatin deri në banalitet. Sepse përgjithsisht nuk mund t'i konsiderojmë partitë populiste që kanë një ideologji të qartë, janë më shumë ti praktika politike, janë qasje politike që kanë disa ide. Megjithatë ata e thjeshtojnë debatin ai shumë dhe përpiqen dhe gjithashtu nuk kanë qasjen catch all, të kapin të gjithë elektoratin. Ato kanë elektoratin tyre të caktuar, që përgjithsisht janë ose shumë të rinj, ose shumë do mosha 50 e sipër, ose shumë, domethënë popullata që është pak më dhe kanë një status social të caktuar. Dhe në lidhje me atë që tha Ina, në Gjermani kemi lëvizje më të fundit Pegida, pra patriotët europian kundër islamofobi, kundër islamizmit of the west. Merkel i patë një reagim. Ka patur një studim shumë interesant që është publikuar ditë e fundit, lidhur me tipologjinë e këtyre personave që mbështesin të shoqëruarët parti të ekstremit djathtë dhe të majtë, dhe ato kishin tre karakteristika. E para ishte që ishin kryesisht të moshës 18 deri në 32 vjeç. E dyta ishin të arsimuar mirë, por i përkisin një klasë të mesme, dhe e treta ishin pa punë. Po treshin të fakt. Kjo treta është një kjo që sa po tha, është shumë interesante, sepse sidomos vëndet Evropës jugore, Greqi, Itali, Francë, Spanjë dhe Portugali, vuen ajo që njëtë si gerontokracia, dhe aksesi për të rinjë, të rinjë të diplomuar, të pa punë, 30 vjeçar, që jetojnë me prindrit, kanë dalë një terminologjie veçantë, por të shpjeguar këta njerëz, të cilët nuk arrin dot të krijojnë familje,
jetojnë me prindrit, nuk kanë të ardhura, ndjen të frustruar, sepse në momentin që ti ke një, dy diploma, ke bërë një master dhe nuk gjen hapësirë në tregun e punës, është shumë e vështirë për shkak të strukturës së rigjide të tregut të punës. Për shembull, Sarkozy u mundua të kalonte ligje të cilat e bënin më fleksibël tregun e punës në Francë, u çuan studentët, paradoksalisht, sepse ajo që tham, populizmi, populizmi bën që të mobilizohen, ajo shtres e cila ishte me goditura në sistemin aktual. Renzi sot është një kryeminist italian, po ndërmerr të njëjtat reforma që i mori Sarkozy ai djatë, për të bërë më fleksibël kodin e punës dhe në Itali. Absolutisht. Dolëm natyrshëm tek Italia. Dhe në Itali, pavarësisht se nuk kemi zgjedhje planifikuara, edhe ata mund të kenë zgjedhje parakoshme sepse presidenti i ri nuk u zgjidh, nuk arrit majoranca. Është po e njëjta, është aq gjithashtu ka dalë nga 10 vendet produse. Është në Itali po aq e vështirë situata, sigurisht goxha më e mirë. Është ajo Italia e fortë që ka qenë më përpara, që mund të diktoj politikat e veta në Europë, apo janë të gjitha, si të thuash, sklever të Gjermanisë? Unë them që Italia është një shtet i madhë dhe është një shtet kreativ. Do më thënë, pavarësisht se është... Ke folur si Renzi, ke pashtë të Barbara Durso, dhe është një vend i madh kreativ... Ka përshtypje të mirë për italianët si ekonomistë. Nga pozitiviteti. Jo, do më thënë, si ekonomistë janë shumë të mirë. Italianët në përgjithë botën, ekonomistë italianë janë... Mario Draghi dhe Mario Monti. Mario Draghi dhe Mario Monti. Dy me bëtë masakë. Franco Modigliani e tjerë më ramë. Do më thënë, Italia është një vend i madh. Dhe Italia përfaqëson një pjesë të konsiderueshme të prodhimit të eurozonës, rreth 20% në Moskaboj. Ka një treg të madh financiar, nuk e ka problem ta financoj borxhin, të rimarrë borxh për të paguar borxhin që maturohet. Është një vend që është goditur nga kriza e konkurrencës, sidomos nga konkurrenca kineze. Italia prodhon madhra të shumë llojshme dhe prodhon edhe madhra tradicionale, domethënë këpucët italianë janë me famë. Tekstilit italiane me famë. Po, tekstilit, ushqimet... E tjerë, mi po, këtu e konkuron Kina shumë, edhe vitet e fundit ka pësuar eksportet italiane nga konkurenca kineze. Kjo ka sjedhë një pjesë të efektit në ekonominë italiane, dhe ekonomia italiane përgjithsisht ka vite që rritet me shifra minimale ose që ndronë në zero, pa punësia është e lartë. Kjo ka sjedhë dhe rritin e borxhit publik në përqindit GDP-së. Natyrisht, Italia duhet të rinovoj, ndryshe, nëse nuk bëhet konkurse. Po dhe politikisht është po e njëjta vorbulle, temi, përveç Rencit që... Italia politikisht nuk ka qenë gjithmonë, do më thonë, sa mbaj mund të unë krizë... Po e pra, rezultatit që në rritë shumë. Nuk është se ekonomia e kanë dirë shumë rotacionin e shpesht politikë, do më thonë. Ekonomia italiane ka vazhduar rrugën e saj. Natyrisht, në kohën e sotme Italia vuan nga konkurenca, do më thënë problemi është ekonomik. Unë nuk e lidhë shumë me anën politike. Italianët gjithmonë e kanë gjetur një modus vivendi, do më thënë që të vazhdojnë me reformat. Çështja është që duhet reformuar ekonomia, do më thënë duhet të ristrukturuar ekonomia italiane që të bëhet po aq konkurruese sa që ishte më parë. Ky është problemi, do më thënë që ata janë munduar... Ju e shini ekonomik problemi, për në fakt është dhe politisht. Renzi ka thënë, gjëja që duhet bëjë është të japë Italisë një ligje elektoral ose një formë të bëri politikë ku kush fiton qeverisë, më në fund për herë të parë që të kemi dikë që të mbaj... Ka pas një ujdim me Berlusconi për të mbaj përgjësi, pra praktik bipartializme, pra të mbaj përgjësi, është në rrugën e dur, shë themi teren për të pasur një Itali moderne politikisht, themi e jo kaosin tipik me zdetar ku vetëm flasin. Kam përshtypjen që nëse shikojmë situatën politike në Itali, nuk besoj që mund ngresh shumë paralele me çfarë po ndodh në Francë, çfarë po ndodh në Angli, pra në Britaninë e Madhe, çfarë po ndodh në Belgjikë, në Hollandë. Që mendimin tim jam më shqetësuar, se po sepse në zgjedhjet europiane, për shembull, po marrim një shembull, në Francë dhe në Britaninë e Madhe, dy forcat politike që dolën të parat në zgjedhjet europiane ishin Front National dhe UKIP, që është diçka shumë shqetësuese. Fronti Nacional fitoi në 70% të vendit, ndërkohë që më përpara nuk ishin as pjesë e parlamentit. E njëjta gjë edhe me UKIP-in. Ndërsa në Itali kishim pra lëvizjen grassroots movement, 5 Stelle, në 5 qytet, po duke s'u vdish rrugës, do të thënë nuk besoj që në Itali ka ndodhur. 5 Stelle doli e para në zgjedhjet parlamentare europiane, do të thënë, po ka një specifikë tjetër 5 Stelle në krahasim me UKIP-in dhe me. Po e para punës 5 Stelle është një lindje si lëvizje. Në fakt edhe u provua sepse fitoi zgjedhjet e përgjithshme dhe 5 Stelle ka dhe një organizim të decentralizuar, lindje si lëvizje sociale këtu në lëvizje politike, bazohet, do të thënë ka një sistem të tillë organizimi të brendshëm që lejon individë të ndryshëm të krijojnë ato qendra të tyre autonome dhe decentralizuara, por që ka pesë parime themelore në të cilat duhet i mbajnë.
ka aktivizuar shumë të rinj. Ne patëm, kam qenë një organizator para disa kohësh, dy senatorë italian dhe një deputet, të cilët ishin përfaqësues të 5 stele, ishte një gocë e re e cila drejton dhe komisionin antimafia në parlamentin italian. Sa vjeç ishte? Në 93 vjeta, domethënë. Dhe ishin të dy me master deputetët, domethënë të dy të mirë shkolluar, të arsimuar dhe duronin pjesën më të madhe të rrogës tyre të deputetit, pikërisht për qëllime humanitare. Kishin marrë disa nisma shumë interesante për çështjet e ambientit. Për shembull, në lidhje me politikat ekologjike, politikat e gjendjes. Ata janë pak grilo ka përshtypjen. Po mos ta kishim në përkëmb tani. Është ai personazhi karizmatik, personazhi butaforik i cili të rreq situata ato është një farë simboli, domethënë i asaj, por që kurse Ukipi unë dhe unë ndaj të njëjtin mendim ashtu sikur. Jo, mos pa diçka Ukipin se kemi më vonë. Flasim për Italinë, i marrim me radhë. Po, sepse kanë specifika të ndryshme, domethënë nuk mund të vërtet i mban një gjë përbashkët që të gjitha këto mund të konsiderohen parti populiste. Populiste, jo vetëm populiste. Janë anti-europiane në një mënyrë, sepse po përfitojnë në një koalicion të partive euroskeptike brenda Parlamentit Europian. Pavarësisht se pak gjë i lidh, deklarata e fundit ishte e kësaj Le Penit, e cila thoshte unë shpresoj të fitoj Syriza, sepse kjo është kundër kapitalit, ai si mundet një parti ekstremi djat, të preferojë një parti radikale të majtë, domethënë, dhe këto të gjitha ato parti populizëm. Po, gjithçka, domethënë, i bashkon fibra anti-europiane në një farë mënyrë, kundër Europës, po kundër Europës në mënyrë ndryshme. UKIP-i ka tjetër mendim, dhe tjetër ligjërim, në lidhje me çfarë duhet bëjë Britania e Madhe, për ta Britania e Madhe duhet dalë një orë më parë nga BE-ja. Tjetër gjë është Fronti Nacional, nga lëvizja antisemite është këtu në qendrën e Pra janë parti cilat janë kundër emigrimit, janë parti që janë kundër establishmentit, pra kundër politikës tradicionale. Si ju duket qasja e Italisë, qëndrojmë te Italia, si ju duket qasja e Italisë kundrejt emigrimit? Më thënë, në dalim nga vendet tjera, ka më pak, themi, emigrantofobi? Me situatën e fundit të refugjatëve nga Siria, Italia nuk të regojnë, në më thënë, nuk të regojnë një qasje. Se vjen kjo politikisht, si të zbërthej politikisht? Përveç faktit. Më thënë, fiton Grillo në këtë aspekt, janë bërë dhe italianët nuk janë ashë mëndje hapur në emigracionit? Unë kam një argument ekonomik, të më thënë, që se më dhe... Po, po, sigurisht. Unë them që një nga arsye pëse Italia nuk është aqë keqë ekonomikisht, është shkaku që ka të zënë me punë shumë emigrant, edhe pjesa shqiptare luan rol në saj, dhe emigrantët pranojnë punë që si bërë italianët, plus pranojnë punë me paga më të shumë të ulta, se italianët. Dhe në të zezë? Në të zezë nuk e di, do më thënë. Edhe ajo shërben si lubrifikant për ekonomi. Do më thënë, kostot e ulta të punës që vinë nga emigrantët, të pak të në periudën e parë, dhe zënja me punë e profesionet të pa preferuar nga italianët, edhe nga grekët, ka shërbyrë se antidot për këto ekonomi, që në kurset vështira, gjithsesi konkurence, kjo shërben për t'i ndihmuar. Dhe më thënë, një nga faktorët relativ pozitiv të ekonomisë italiane... Po pse është rritur kjo agresiviteti nda emigrante, këtë do e vazhdojmë pas publicitetit. Keni bërë që keni bërë të gjithë ditës, natën dini ku ta kaloni këtu me mua në Oktapod, reklama dhe rikthehemi. Nata është e gjatë, e gjatë.